Kuar situata dhe ashtu kujo vështirësuar jeta serve nga institucionet e Republikës Kosovës në bazë të analizës zërës Pantin Odro. Është mirë që me isharu Gjoanat mirë edhe me ardhë për fundim që kjo nuk ka qenë vendim i kryeministrit edhe tendencët i për të dukur i fort ose më pak i fort. Kjo ka qenë vendim i Bankës Qendrore të Kosovës, institucioni pavarur i cili ka marrë këtë vendim. Mendoj që ka qenë vendim i vonuar, po më mirë vonë se kur. Ata mbështesin plotësisht nini 11 Kushtetutës të Republikës të Kosovës. Gjithë ekspertë e kësaj fushë kam përshëndetur këtë vendim. Mendoj që ka qenë i vonuar edhe përdorimin i valute që nuk është zyrtare, së nëm po ashtu sovranitetin e Republikës Kosovës. Ne gradualisht po piqemi si shtetë edhe kemi filluar të bëjmë minimumin asaj që duhet bëhet. Do të respektojmë ligjet, të respektojmë kushtetutën tonë, vendimet dhe rregulloret. Për ndryshe ne nuk jemi shtetë, jemi shtetë hajgare, që shka funksionu gjithë këtë kohë, sepse njerës si gjduken ka pas tjera prioritete përvec se me respektu kushtetut shmërin e vendit vetë. E kuptoj shqecimin e miqve tanë, e faktorin ndërkombëtar, po sikur kanë filluar që si cilën detaj të vogël të marrin me shqetësim, e kuptoj sepse një gjë e tillë nuk ka ndodhur për vitet tona. Këto gjanat jo legale kanë filluar të kalojnë në normalitet, duke u dhënë të drejtë në se cilën shkelje që një minoritet i caktuar ka ushtruar në Republikën e Kosovës. Do të thotë, kjo ka qenë një gjë e paligjshme, shkurt ka qenë gjë e paligjshme. Paligjshme s'ka qenë e sankcionuar me ligjë. Jo, nuk ka qenë. Dina Vadime, sepse në shmërin me Serbin, ua, garantonë edhe pako ja akti sajnë. Nga dokumentacioni, nga dy shtetësia e tutje. Jo, përdorimin e një valutet të dytë. Po, s'ka qenë e ndaluar. Po, e saktësojnë, nini 11 Kushtetutës Republikës Kosovës e saktëson që është valutë zyrtare euro. Është vërtet kjo? Do të thotë nëse nuk e ka precizu edhe përdorimin e një valutës të dytë, i bjen që ka qenë ndaluar. Një vendim të tilë për ta saktësuar është dashur ta merë Banka Qendrore Kosovës e cila e si ka mënirës, që ka qenë e vendim i vonuar, po me gjitha të ka marë një vendim të tilë. Nuk përdorët në masë të madhe, a e mund të përdorët si valutë, ose mund pagese, ose për marrin e pagës, ose ti mundesh me pasë të kursyra, nëse ke punë dikatë, nuk mundesh me shku në shqitore me pagu me dolar. Po pra. S'munesh. Se ke ndalua? Është ndalua me tash me këtë regulore në re. Po pra ndaj kjo është kujtja, do vëtash ndalohet edhe qdo valut tjetër. Jo, unë e shtruva Viktor, e shtruva që është kush e merë përgjësin në falë, sa është merë nësi, kush e merë përgjësin në bejërës, diferencë me pagu. Pa s'ka diferencë. Nuk ka diferencë. Ka diferencë, dolari me euro, ka diferencë. Oshtë kursi, kursi këmbimit, kursi këmbimit, a e përcaktohet, dhe me thonë, në bazë të berëzës e në bazë të plët mekanismave tjerë. Të në regullë, dhe në vazhime, për tani që për filët tiri Amerikane, zotëria thot, mos kryo tensionën ndër etnike. Unë mendoj që dhe kjo do të kalojnë qëtësi si që ka kaluar shumë marveshje tjera që tashmë... Qëtësi? Po, po, në qëtësi. Kësë ka mu implementu, kjo regulore nuk ka mu implementu ata e dhije. Ne dime dhe histerin që është për thej për targat, kemi pas një debatë të izgjatur edhe për punën e targat, kemi pas njerë që kanë qenë skeptik që kjo marveshje ka me arrit me uzbatu, tashtë kemi një marveshje që po me kalu edhe kjo për rejnë, që kanë kalu në një që shumë të rëndam të dhe shumë të takë. Që kjo është dalimi edhe problemës, nuk ka nevoj për që është të brendshme, që është të përdorimi balutës shtetërore me shku në dialog, është që është të pure brendshme. Po edhe targa ka qenë që tje brendshme, pasime, po jetë të ru me shku me po marveshe me Serbi. Ka qenë, po ka qenë. A, mimi, plusëm, a kanë qenë targa që është tje brendshme Kosovë? Me gjitha të është shtruar prej njerëzve tjerë që kanë fillu me gjajtë të shumë. Një gjë e tila është ku të dënë me umendu me shku në proces. A kanë qenë që është e mbërshë me Kosovës? Po është zhjetur... A jë detyru me shku në dialog për tu? Ka qenë qështi që është inicuar për qeverive të kalume, që që kanë qështë se cili problema njështë. Po jo, për qa qeverive të kalume, kanë qenë për bakësit të mëmëtojë të inicuar. Kanë qenë me sigera, kanë qenë me gjitha ato që si në zbatuar atë njerë, tashtë e kini një marveqë që të respektuar dhe zbatuar në plotnin e sa. Që thamë në vitet 9 vjetë nuk ka Kosovar që ka përdur targa tjera, po targave të Markën Gjermona nuk ka mujtë me në anojtë Serbia. Në 10-at edhe dinari është përdojnë. Po përdojnë, po nuk ka mujtë Serbia me në anojtë me përdojnë Markën. Gasha është provokim... Shumë agresiv, s'kena mujtë asë në minarë. Provokim për incidente edhe për tensionën dhe një kemë pjesën veriorët.